Do të rikthehemi edhe një herë tek informacionet tona, duke u ndalur tashmë në kulturë. Emigrantët, kjo dramë ka ardhur për publikun Beratas nga regjizori i njohur Aleksandër Rapi, duke sjell emocionet e dramës së munguar që prej më shumë se 25 vitesh në këtë qytet. Sigurisht që do të kujtojmë në çdo sekondë jetës sonë. Ne na rregullon karriera u të tua, duke i ndarë ato si pas ditëve që ti i vishë. Emigrantët, drama është shkruar nga nobelisti Slamir Mazrek, ka ardhur për publikun Beratas nga regjizori i njohur Aleksandër Rapi, duke sjell emocionet e dramës së munguar që prej më shumë se 25 vitesh në këtë qytet. Drama familjare e prekur nga çdo familje dhe e përjetuar personalisht nga vetë regjizori Rapi, është përzgjedhur për të shfaqur këtë ditë korriku. Nën interpretimin e Aleksandër Rapi dhe djalit të tij Thomas, i cili mban emrin e gjyshit të tij, regjizori topar dhe aktori i mirënjohur, muzikë nga Valentin Veizi, punuar nga Altin Metohu, skenografi nga Jani Kumati, dekor nga Petrit Seitaj dhe konsulent Alkan Albani. Drama u prezantua mbrëmjen e djeshme për publikun. I njohur vitet e fundit në Greqi ku interpreton dhe jeton së bashku me familjen, regjizori Aleksandër Rapi u shpreh se zgjedhja e kësaj drame është bërë jo pa qëllim, por pasi ka prekur familjen e tij. Dramën e migrant është vërtet një dramë, jo vetëm dramë brenda familjes time që kam vite që jetoj në emigrim, po dhe një dramë e shoqërisë dhe kohës në cilën e jetoj. Ka një mesazh shumë interesant, nuk është zgjidhja e emigrimit për askënd, po është një dhimbje që bashkë me vështirësitë ekonomike që kalojmë, e përtypim, pranojmë brenda vetes të marrim rrugët e botës dhe të emigrojmë. Ndërsa djali i tij Thomas Rapi, student arti në Ameriku, shpreh se për të është emocionuese të nxitet në një skenë ku më herët ka interpretuar gjyshi dhe më pas së babai i tij. Është një kënaqësi e madhe të kthehem të los për herë të parë, jo vetëm në Berat, në këtë qytetin e bukur, por edhe në Shqipëri. Edhe është dhe skena e cila është rritur babai im me gjyshin e ka marrë për dore. Tu ka qenë regjizori i parë gjyshi im, edhe është një kënaqësi tepër e madhe për mua të luaj në të njëjtën skenë. Me kur, me kam, me ngrojë që ngrojë, ta marrë i me shtekit, kjo këthyre zotëria nga Amerikë.